E mor vllazën, po ja tregoj një ndodhi që ka ndodhi një herë mua, tu ardhë pi Kosove në aty në Hungari, në kufi. Po tu ardhë pi Kosove, unë ishte qatëherë pranvera, pa të ndalë hithat, t'i pata mush një atë 15 kese me hitha, është kur të vinë ndonjë markë, i shtin do boki edhe Thash aty në thash tani kur kemi nevoj qesmi laknor me hitha. Edhe t'i musha një 8-15 kësi kese edhe i shtina me një kufer. U nëse mo, kur erdhëm në kufin në Hungari aty, na nalën na kontrollu. Kur na kontrollun, kur mi pa mue hithat, Më thirri, sa pa e ka, shkova. Shken këto, ashtë janë, s'dishe mi thonë që i thotë në atë gjuhë, se ma i tha shqip, hitha. Tha për shken këto hitha. Dikura më kujtu, thash, aj ti thamë lule. Ashtë po lule bre janë, tha çfarë lule janë këto? Ashtë këto janë lule tradhtije. E tha qysh, tha, ku ka lule tradhtije? Thash, e, thash, në Kosovë ka lule tradhtije. Nëse e nxorr atë kesën, o, pi merr erë. Po çfarë lule janë, tha, këto s'pas kanë kurrfarë ere. Thash, pa qashtu janë këto lule, thash. O, tha, çfarë lule pas ka tha në Kosovë, shqiptari, tha. Unë me këto, tha, me nërtë juve, tha, e fshin bëthën. Ta shani dhe, fshin e bëthën. O, ta ka shti dorën kese, kup mi nxerr lulet, kur, tu gjeg, au, piskati. Thash, çka u bon? Tha, çfarë lule kokan këto po gjekam? Thash, po pas tash janë lule tradhtije, se njeri ku tradhtohet, gjegat. Edhe, ajo do me thonë në vujtja, që i vunë për ta të kallë, sikur që ke lule, ta gjek shpirtin, e për qata thash, na i thëmë këte në lule tradhtije. Edhe aj, qatë shumë që u gjek, kur e shtini dorën aty, dikur e tha unë po shkoj e lanë një shok me kontrollu e vetë shkoj me shti dorën nuk se këtë ushla i po dorën. Edhe, nga tha, shqiptar, tha e pas kanë lule, tha që po të kallkan, tha. Thash, e, thash, vallaj, thash, të na, thash, kemi lule që Shtin ca hora me ngarena për këtë venin ku po rriti këto që i prit njerëzit mi kontrollu, thash, e she, ra lulja e tradhtisë, thash, e lave venin këto, shkove me shti dorën ujë, e shoki vetë e zavendësoj.